Selam aleikum. Aleikum selam, Si je, a je mirë? Mirë, faleminderit. Nga të kemi? Nga Librazhdi, Dragostunj. Mashallah. Sa vjeç je? Unë jam 68 vjeç. Po mashallah, po çfarë recete ke se s'dallon fare, mashallah. Bile kam hequr edhe një veshkë, kam dhënë djalit. Mashallah. Si është çuni tani? Mirë shumë, e kam studime në Kasim. Në Kasim, në fe, po, në vitin e fundit. Mashallah. Ah, çuni jot është mashallah, Enveri, po, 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 mashallah, mashallah. Si po të duket Qabja? Shumë, shumë mirë. Është e dyta herë, po këtë herë po e shoh akoma më ashtu se nuk kam qenë në periudhën e Ramazanit. Kam shumë qenë, shumë njerëz, a? Po kam shumë njerëz, edhe shumë herë më më, më mirë. Kur u ktheve ti tamam? Kur u ktheve tamam? Unë jam po sebep. Sebep është bërë goca ime, kam pas ke shkollë Kuranit, kam maru për hafuza aty, edhe një shoqatë kuvajtiane u dha të drejtën për të ardhur në për umra, uh -huh. se dolën mirë shkolla aty, edhe më më futi emrin tim, megjithëse ishte feju goca, e kishte të fejuarin në Kasim studime, edhe më futi mua emrin e babës. Kush është i fejuar, kush është dhëndri? Dhëndri është Gent Faqolli, ah, nga Librazhdi Spathari. Edhe më futi mua dhe unë pati periudhë rreth 6 muaj që ashtu, atëherë kam lënë se kam qenë Zoti na rujtët, me alkool, kam pirë raki shumë, kam pas punu minierë, dhe Zoti na rujtët u ktheva, e lashë se kisha shumë me qejf ardhjen në Qabe. Në Qabe. Edhe megjithatë dëshira e paparë për haxh, po Allahu ekonomia ndry inshallah. Ndoshta kjo video bëhet sebep që dikush thotë atij babës dhe ta morën përsipër. Ndry inshallah, rrofsh, faleminderit. Edhe një fjalë e dyta herë tash për umra tani na i pagoi goca e vogël. Ka marrë na ajo për kam e marrë. Herën e parë u bë sebep goca e madhe tani po, goca. E para fundit, po herën e parë, se kam katër goca. Edhe tre djem. Allahu faleminderit. Edhe kjo e vogla e martova në gusht që kaloi dhe i kishte mbledhur parat, se është mësuese Kurani, me fjalë është në Tiranë, edhe i kishte mbledhur parat edhe na i dha mua dhe gruas time, familjes. Tha babi i keni këtë zarf dhuratë, kishte futur në zarf. E ne tha për një umra e keni të paguar. Mashallah. Edhe na e gjini tha ku të jetë mundësia juaj shkoni. Dhe ne planifikum të vim në muajin e bekuar të Ramazanit, se është më sevap edhe elhamdulillah. Si ka thënë i vjetri, kush ka goca, botën ka. Po vallai, ka elhamdulillah. Të gjithë fëmijët i kam kështu, a kupton se dhe atë voglin kam maru në Arabi, tani është në Angli, po kam maru në në Medinë, Adriatik Balleu. Ah, mashallah, mashallah. Edhe kam dhe të madhin dhe ai falet, të gjithë familjen e kam në islam, elhamdulillah. Kam një dy goca të martuara, ato janë martu më përpara. Nuk janë kështu, jo se agjërojnë e kështu, po nuk kanë mulesë, nuk kanë kështu. Ndërsa dy goca tjera që kanë maru për hafuze, janë tamam, japin mësim. Ajo e vogla jep në Tiranë, ajo tjetra jep në Librazhd. Elhamdulillah prej Zotit. Po Ahmeti na ka gëzu Zoti që e pa hesap, a kupton? Allahu dasht, Allahu dasht, Allahu drujt, Allahu ta pranoft. Amin o Zot, amin, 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 amin o Zot, rrofsh, faleminderit në ju, rujt Zoti, të rujt Zoti fëmit, marë e mirë dhe ndihmën që i jep popullit në fe, Zoti ta shpërbleft vetëm me të mira. Zoti shpërbleft. Rrofsh, rrofsh, faleminderit.